Kur të ofendohon me ila, qa të thash? Zakonisht, zakonisht. Ti më thejmë blonjarë të janë qytetarë, si janë si ty. Copat e inatit, copat e inatit, shkatërë, po të duar shta kuptosh e kupton. Janë qytetarë, nuk do të të janë fshatarë. Nuk do të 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 bërë. Babica, love you, vërmiku, love you. Nuk ka të bërë. Ju dua së mërën e mija. Kësh viktimizim. Spirti ju ka të gjarë. Ti duash, nuk ju duash, Berati ka qytetarë, do të të që Shkodra ka qytetar. Prandaj nuk të lë të flasë se gabon. Gabon dhe gabon rënd. Sopa inati që ke brenda, po të bëjnë ty kesh. Gabon rënd, o njeri i rritur, gabon rënd. Sopa inati që ke brenda, po të bëjnë ty kesh. Nuk po qesh mo. Jo mua ma. Ti erë dhe ti ëngre se litën. Kjo është dhe që që gjami, erë si jetë me një shqe bidoni, mos me shqe gjami. Ante se do martohesh në verë, po rritu i qikë të dresh mo. Do martohesh, po rritu i qikë se do martohesh në dërbarë. Po rritu, se do martohesh në dërbarë. Jo më rritu pak o njeri, me ndo pak me mendë, se ku do dalë? Të kam su pam, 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 plako. Ku do dalësh? Ku do dalësh? Ku në qavë një do dalë? Ku do të dalë? Viktimizim nga kukat e kamë. Me ta ma vuge për protagonizim. Unë i dhe Vlora ka qytetare, i thotë unë jam shatare. Kuptojnë që ku e të në gjënë vëmëndjen? Po qa do të thotë? Rritu pak, rritu jetë finale. Lere finale, më rria të. Pra ndaj unë flasi për te e mos nga posti. Gjoje pra, rritu se do martohesh. Smartohesh do të bëllë. Nuk martohesh do të. Nuk martohesh do të. Jo të bërria, po rritu se do martohesh do të. E kuptom se flasi të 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 dhëndër, nuk mund të kërcesh vetëm ti në dasëm, do përse edhe dajat, edhe tezet dhe halat. Nuk mund të flasësh vetëm ti në dasëm. A, pra ne e krason kështu. Po, rritu se do martohesh, do kesh një grua, do flasi dhe grua, nuk do të dëgjoj ty laka, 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 të morë protagonizim shpi. Se ti s'lenas njëri njëri unë shpi me po, dhe rritu, bëhu lider, bëhu lider. Se je një vartës, ti je vartës, po, ti s'dit bësh lider, rritu. Rritu o njeri, se na qmenë, na mjute. Do të marrë me sëmuj, do të marrë me sëmuj, po mos dhele kundrët. Ti e vartës, ti e vartës. Ta marrë me sëmuj, ta marrë me sëmuj. Jede 5, ti sa të Big Brother, nuk mund t'jesht 3 vjetë. Dijo, mos bëm si kjo, do të marrë me sëmuj. Kus është vartës, unë apo ti? Ha, të ta marrë me sëmuj. E do me sëmuj. Nuk pëtë pysë. Kur të pysin për gjithu? Ja. Ti e di shumë mirë apo jo? Unë nuk po të pyes. Kush është vartës? E di shumë mirë ti apo jo? Unë nuk e di kush është vartës, po ti je vartës. Jo, thjesht ti e di shumë mirë kush është vartës. Ti e di shumë mirë. Do të ndjeri. Jo, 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 unë jam shumë mirë. Ti je shumë mirë. Ti je shumë mirë kush është vartës apo jo? Ti je vartës. Ti e di shumë mirë kush është vartës. Jo, mos më vret o bla. Vartës kam qenë deri sa më kanë mësuar. Ti je në pjesën e liderave të Big Brother. Dhe sillesh keq. Mendoj se sekondra. Ti komunikosh me njerëzit. Unë mendoj se sekondra. Po të vret gjëja ime pse nuk qëndronte kjo? Pse nuk qëndronte kjo? Mos po të vret. Se apo si ti vartës? Mos e sekondra. Ma fuaj pëse.